Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot, motra dashura, për këtë fitor, kam sjell recetën e pogaçeve me moja, buke dhe qumsht, cilat bën shumë të shishme, i kam shoqëruar me fasol në tokë dhe gjevapa, poq, kurme, salat, gjithë të mira të zotit, besoj se kam ju pëlqy receta, kur ta shihni video në vazhdim. Fillojmë me përgatitjen e kësaj pogaçe shumë të shishme për iftar, se cilën do ta shoqëroj me fasol në tava dheu dhe qebapa. Fillojmë me përgatitjen. Kështu në një enë më të madhe shtoj 200 ml me qumsht të vakët, 200 ml me ujë të vakët, shtoj një lugë gjelle me sheqer, një lugë gjelle me maja buke, pra qumshti dhe ujë nuk guxojnë që t'jenë shumë nxehtët, po të vakët, sepse do e prishin maja në bukës dhe kështu i përzi pak që t'aktivizohet maja e bukës. Kam përzier mirë masën e kam marrë kështu një lugë druri që kur t'ja hedhi, millin më lehtë të bëhet përzierja. Ja shtoj millin, masat e millit asnjëherë nuk dihen pikë se dikun rreth 700 gram do na nevojiten. Kemi shtu një pjesë millit, ja shtojmë 50 ml me vaj. Shtojmë një lugë gjellës, jo të mbushur plot me krep. Dhe një lugë të mesme me soda bikarbona. Dhe masën kështu në fillim do e përzi me lugë deri sa ta filtroj një çuj të trashë. Millin e shtojmë gradualisht, në këtë mënyrë e kontrollojmë trashësinë e brumit të pogaçeve. Pra duhet që të na dalë një brum si kur brumi i bukës. Edhe mill e përzi, vetëm se dhe pak do e përzi me lugë, dhe më pas brumin do e punoj me dorë. Pash brumin do e filloj që ta punoj me dorë. Punojmë gjeri sa brumi tërsisht shkëputet nga dora, pra duhet na del një brum si brumi bukës. Punojmë për disa minuta. Kemi punuar brumin, ka dal një brum si brumi bukës. Na thrashësi, ta shekalojmë tavolinën e dhinës, edhe një, dhe e kalojmë brumin. Për sëri e punojmë tek milli i hedhur. Shtu e ngjeshim pak, që t'ja japim një fund të lëvuar, dhe brumin dhe ndojmë në 4 kuleq. Unë jam duke përgatit për 2 persona këtë pogaçën shumë për iftar, mirë po do më ngelin 2 pjesë për sifir, shtu edhe sifirin edhe iftarin, dhe e bëj nga kjo pogaçe. Dhe tash filloj se cilës pjesë t'ja japim formën e rrumbullakët, kështu hedhim mill dhe i ngjeshim në mill, kështu i punojmë deri sa t'i bëhet një formë e lëmuar pogaçës. Kështu në mënyrë të njëjtë veprojmë me 4 pogaçe. Kemi formuar kuleç, tash e marrim kuleçin e parë, dhe hapim me anë shkopit për gatim. Kështu, në një gjërësi dikon rreth 2-13 cm, pësoj së shmjaftushëm, dhe vendosim në tepsi. Në tepsi kam shtru letër për pjekje, që ta kem më letë kur bëj pastrimin, ju mund të alini tepsinën me vaj. Dhe marim ta shkullacin dytë, dhe kështu me rem bëjmë hapjen e gjithë kuleqve. I kemi vendosur pogaçet në tepsi, atëherë për sëri kështu me duar do i punoj. Më të holla më lehtë do bëhet pjekja. Pësoj si jenë mjaftushëm. Ta shë marim një thikë dhe fillojmë që të bëjmë prerjen e tyre. Do i prejmë në forma katrore, shumë të bukura do të dalin.
kështu në mënyrë të një, dy prejmë të të katër pogoqët. Kemi prerë dhe gjithë pogoqët në forma katrore, i mbulojmë me një peset gjinë dhe i lojmë që pogoqët të pushojnë ambient ngrohtëme për 50 minuta ose një orë. Pogoçët kanë pushuar mjaftueshëm, ja largojnë pecetën e kuzhinës dhe morin pak vaj dhe fillojnë që t'i lyjnë sepër. I kam lyer dhe pogoçët me vaj nga pjesa sepërme, në gjatë asaj kohe kam dhënë sfurrën që të ndehet në 220 gradë dhe në atë temperaturë do i pjeki rreth 20 minuta. Pasi është bërë zirja e fasulit, kemi bërë fërgimin tash, ja fikim zjarin dhe e kalojmë në përtovat e dhejut, ku do e rëshkovim në përtova, shtojmë shtu pasur. Tash e morim një tigan, në të hedhim vaj, shumë pak, dhe i zim zjarin të temperaturë në satore nxehim pak vojin. Voj i ka fillu që të nxehet, atëherë kalojmë që bapa, dhe vetëm si i skuqim pak nga të dy anët një skuqje të letë dhe i vendosim dy fasol. Ulim pak temperaturën dhe në një temperaturë me skuqët dhe të mes në zbëjmë përgjimin e që bapave. Kebapave ju kemi dhe një skuqje të lehtë nga të dy anët, atëherë do i vendosim dy fasol. Kemi vendosur gjithë kebapat në fasol, tash i morim tavat dhe i pusim në furrë që t'i rëshkovim në temperaturë 250 gradë për 15 minuta ose 20. Filloj të servoj iftarin. Për iftar kam hur me lokum fiq dhe salat jeshile. Kam përgaditur poqën e iftarit, recetën e poqës e keni në kanalin tim si iftar, fasulin me kebaba, dhe receta kryesore këti iftarit pogoqet. Kjo është mënyra motra dashura se si përgadis unë pogoqe me moja duke dhe qumsht kur të përgadis fasol me kebapa, qofë se i përgadit një këto pogoqe dhe i shëqëroni me fasol ju bëfshin mirë, jemi vetëm disa qase para vaktit fitorit, Zotin a pranof luqet dhe ditën a gjërimit, falimderimi i takon vetëm ati për të gjithë mërsi që nga ka dhënë këtë botë, nga ka mbushur zemrat me besim dhe sofrat me bereqet, lusim atë që ta begatoj dhe ta përmbush çdo njeri në këtë botë, mirëmbeçi nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.